Bir şendeydi da şu miyciyan beysen. Miyse erdi de ne lubligen mey beysen. Ştaten bazıya çi şahri aşı dida bautirare bora lubdimi eşkilayda dirizimit de tada siyiriz. Şikilayda dirizimi aşı nienga probleme de afat jadam miyedisare. Ayı bilege mışşum se niyede beysen e doga zasaginas de niyede dreyden e bobulisiz sasay. Prontai, cevelia chineze ca per perpiechie de măza per de luptuală și credă direzimii. Sotă și loi de flas li dune lolin e luaidur ca paisie de fotovartaiche ne fiximi e răras. Ca nie metodă de fiximi de răras ce ciuhet paisie de fotovartaiche cundără și credă direzimit. Si pas că sai metode, Nobor miede instalimit na skala de jere de moduleve fotovoltaike na zona de esklete tiras. Formal head ni glube i plodo projektes dis por fushirse por plodimi energis de menagimi ekologik. Dome thona, ba isie de fotovoltaike vendosin na skelete tira por de produar energi elektrike de mbilen Ben mad, tie mung de fixoin de rören de hienen panele de dielore. Kështu mung de kriohe përfitime ekonomike. E nikosisht mung de bëhe de fiximi i rërës. Kjo metode është përhapur jo vetëm në mbarginë, por në përmjet bashkëpunimit në dërgangtarë edhe në vendet ndryshme. Në fakt, Ka edhe shumë mënyra për të kontroluar shkletë direzimin për mes inovacioneve si pajisje të fotovoltaike kundër shkletë direzimit në Kinë. Pas vitesh punët e palodhur, Kina ka marrë drejtimin në botë për të arritur neutralitetin e degradimit të tokës duke dhe në një kontribut të rëndësishëm në arrije globale të objektivit të neutralitetit të degradimit të tokës deri në vitin 2030. Në fund, dëshiroj të them se krijimi i irisive prej Kinës nuk kufizohet vetëm në ndërtimin e qytetërimit ekologjik. Megjithëse, ka ndonjë vend që përpiqet të kufizojë zhvillimin e teknologjisë së Kinës. Kina do të zhvillohet sipas hapave të vet. Ashtu si pajisje të fotovoltaike që përveç prodhimit të energjisë elektrike mund të kontrollojnë edhe shkletë direzimin. Pavarësisht nëse lidhen tarifat apo jo, së mund të ndalohet përhapja e tyre në më shumë vende. Vendi që është superfuqi nuk duhet të vazhdojë proteksionizmin drektat për të shtypur vendet e tjera. Por në përmjet bashkëpunimit duhet të mbaje përgjegjësi për një botë më të bukur.